Arti skadyshim se është ambasadori më i mirë i një vendi, arrin të pasqyroj kulturën e vendit të vet dhe ta promovoj atë gjithandej botës duke tërhequr vëmendje të mirë. Dhe shembulli i jashtëzakonshëm janë filma të ndryshëm nga Kosova me artistë Kosovës që kanë arritur të vlerësohen në mënyrë të jashtëzakonshme në shumë festivale të rëndësishëm të filmave, por jo vetëm në kinematografi. Kemi edhe profile të tjera të artistëve të vendit që s'kam dyshim meritojnë vëmendjen jo vetëm tonën, por të gjithë botës, me vepra punë vërtet të veçanta. Një të tillë do ta prezantojmë sot, nuk ka mangut asgjë nga rrëfimet të veçanta që vijnë nga media botërore për artistë të ndryshëm nga vende të ndryshme të planetit tonë. Do të rrëfejmë për një artist të rrallë, lirisht e quajmë, është Rilind Morina nga Suhareka, i cili ka pasur interesim për artin qysh në fëmijëri e veçanërisht për pikturën. Por ka një teknik të veçantë të realizimit të veprave që i bën ai, sepse ai punon me stilolaps dhe me stilolaps realizon portrete të ndryshme dhe le të themi i bën piktura. Le ta shohim se çfarë bën ai dhe pse është kaq i veçantë arti që krijon Rilindi. Rilind Morina nga Suhareka qysh në fëmijëri kishte interesim për artin, në veçanti pikturën. Pasioni i tij e shtyu të marrë rrugën për në Prishtinë, ku studioi në Akademinë e Arteve. Para se të filloj studimet, Rilindi ka ndjekur kurse për pikturën, të cilat e ndihmuan ta zhvilloj më tepër talentin e tij. Pas studimeve, ai ka realizuar punime të ndryshme me motive kombëtare, me të cilat ra në syrin e publikut shqiptar. Por ishte një teknikë veçantë realizimit të pikturave, që e bën edhe më të dashur për publikun të riu nga Suhareka. Pasioni ka lindur si çdo adoleshent në shkollën fillore dhe kështu kam vazhdu me pa që unë kam pasion për arti dhe kam vazhdu këtë tjerë. Fillim jam me piktura, me laps të jesht dhe ku ma rrit teknikën e fundi që tash po e posedoj si artist. Që 3 vite, më ka aspiru për punën e teknikës një lojë veçantë dhe kam vazhdu që 3 vite dhe ka pas pujsh mire. Të gjitha këto punime janë të bëra me stilolaps, e për t'i realizuar ato, Rilindi na tregoi se duhet precizitet e përkushtim. Shumë vështirë nëse nuk i përkushtosh. Nëse përkushtosh është e lehtë, po duhet kohë dhe përkushtim të madh, se nuk të lejohet gabime në këtë lloj teknike. Një punim të parë që e kam bërë, që e në biklin toni, dhe nuk ishte vija cilësin e duhur nga punime që këta shqibë, kështu që më karal me prish një punim ose në shkatru, kjo ka qenë punimi që e kam bërë tash tani, është ka cilësin e duhur. Frymëzimin për këto portrete e merr nga përjetimet e popullit shqiptar ndër vite, duke na prezentuar edhe portretin e fundit të cilin e ka realizuar. Unë e kam thënë edhe thënë përsëri që veprat e mia janë emocionet e popullit. Mirë me emocione dhe e fus me një flet apo nëse ndonë në gjyra e pëlluar. Dishka tjetër. Cilë është portreti juaj i fundit që ju e keni realizu të ashtë së vëllë? Portreti i fundit është Vivian Walker, ishë ambasadorit. Kë kam bërë këta e fundit.
Pestoj që dhe ka dalë pa kjo piktur, kjo pizatinë dhe ka përqyt të gjithë. Ma pa dhija që është në bushur e tjetë si loj grafike dhe pa mje dhejtijës. Kam bërë një 4 ditë, po duke përkushtuar ka 3 orë një ditë. Si çdo punë tjetër, edhe ky lloj arti ka vështirësitë e tij. Rilindja na tregoi edhe procesin e realizimit të këtyre punimeve. Fillimi është i vështirë sepse filloj me formën, pastaj tani shkoj me formën e syve, hunë dhe gojës, dhe kështu me dritë, dritje. Kjo është pjesa më e vështirë derisa vinte në formën e duhur. Punimet e të riut nga Suhareka kërkohen mjaft shumë edhe për te i kufinjëve. Portretin e presidentit Amerikan Bill Clinton dhe kancelarës Gjermane Angela Merkel, Rilindi ka nisur dhurat për të dy personajet, falë shqiptarëve që jetojnë në këto dy vende mike. Përveç kësaj teknike të re që artisti nga Suhareka përdor, ai ka edhe punime të tjera me teknika të ndryshme dhe me ngjyra. Veçantë është këtë teknikë, o këtë teknikë e bëjnë, që ka shumë vite që e bëjnë këtë teknikë, por nuk posedoj shumë. Kjo paraqet, për shembull, formën e ku është veshëm ndëshimi, për shembull, ku është anija, këto velat e valët e dedit. Artisti nga komuna e Suharekës preferon që mjetet e fituara nga shitja e këtyre pikturave t'i dhurojnë për bamirësi.